Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ja se si të pastroni xhamin e sobës në pak minuta. Sekreti që duhet ta dini. Për të hequr yndyrën nga xhami i sobës, është gjithmonë një sfidë me vete, por kur nuk e kishit menduar se do të ishte kaq e lehtë. Këto janë shprehjet e të gjitha femrave të cilat kanë zbuluar një metodë shumë të thjeshtë për të pastruar në pak minuta të gjithë yndyrën e sobës dhe sidomos ato të xhamit të saj. Ato thanë se kishin provuar çdo produkt për të pastruar yndyrën e kuzhinës dhe veçanërisht atë të sobës, por asgjë nuk duke se funksiononte, derisa ato morën një tabletë të përdorur nga lavastoviljet dhe me ujë të ngrohtë hoqën të gjithë yndyrën në pak minuta. Procesi është shumë i thjeshtë. Duhet të fusni tabletën në një enë me ujë të nxehtë dhe të nisni të aplikoni të soba duke bërë që yndyra të hiqet me njerë, pa që në nevoja të shpenzohet kohë e gjatë. Për shumë vite, femrat kanë përdorur produkte nga më të ndryshme për të larguar yndyrën nga soba, dhe ato janë habitur se si një tabletë pjatalarses mund të pastrojë shumë lehtë sobën e bukës. Gratë janë të impresionuar nga rezultati, sa që vendosën të ndanin pamjet për të treguar rezultatet. Përbërësi tabletave të pjatalarsve shkatron yndyrën, gjë që ndihmon në largimin e njollave me lehtësi. Pastrimi i xhamit të këtyre furave është ndoshta problemi më i vështirë për anvisat. Gatimet e ndryshme që kryen aty njëllosin jo pak atë, dhe lënja pasdore e procesit të pastrimit e vështirëson edhe më shumë punën. Për pastrimin e xhamit dopjo do të duhet solucioni posaçëm për larje, doreza pastrimin për një përdorim, sapun për pjata, një copë prej pambuku, një copë posaçme pastrimi, si ajo që përdoret për larjen e makinave. Pasi e keni hequr sportelin e sobës me anë të një kaçavide, çlirojeni vidat që mbarojnë në xhamin e shtresizuar dhe kornizën metalike. Shpruconi mi xhamin në pjesën e brendshme të tyre me solucione të posaçme që shkrinë në mbetjet e thara të yndyrës. E leme për një kohë rreth 30 minuta derisa solucioni të veprojë. Pas kësaj, me anë të një lecke, largoni me kujdes mbetjet që kanë qëndruar ose që janë ende mbi xham, dhe pastaj e shpëlani me një copë të butë dhe me ujë të ngrohtë. E përsërisni procesin edhe mbi xhamin tjetër. Pasi keni kaluar edhe të dytin, hedhni mbi to disa solucione larse, nga ai që përdoret për pjatat dhe sfungjerit i japim edhe një dorë tjetër në të dyja xhamet. Pasi kemi kryer me kujdes të proces, e thamë me anë të një copë pambuku dhe xhamin që kemi hequr e vendosim përsëri me kujdes në kornizën e tij dhe regjistrojmë me vidat e veta. Në këtë mënyrë të thjeshtë do të pastroni xhamin shumë lehtë, duke hequr të gjitha njollat, pa pastërditë dhe aromat e këqija që mund të gjenden në të. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu. Por përveç xhamit të sobës së bukës, ju duhet të pastroni edhe furrën, arecita që ju duhet për të pastruar sobën e bukës. Furra është një pajisje që nuk mungon asnjëherë në shtëpi. Falës saj, anvisat mund të gatuajnë me mjeshtëri recetat e larmishme dhe të shëndetshme për të gjithë familjen. Megjithatë, furra është një pajisje që kërkon shumë djeshse në pastrim, për shkak të yndyrnave dhe temperaturës së lartë. Pjesa më e lehtë e pastrimit të furrës dhe të sobës është ajo e jashtme, ndërsa brendësia e kësaj pajisje është një sfidë e madhe. Në këtë video do të mësoni për mënyrat e lehta të pastrimit të brendshëm dhe të jashtëm të furrës së shtëpisë. Si të pastroni derën e sobës? Për pastrimin e saj ju nevojitet solucion pastrimi të xhamit, larse enësh dhe peceta prej mikrofibre. Në fillim, mbushni një enë të vogël me ujë dhe sapun të lëngshëm. Lajeni derën e sobës nga brenda dhe nga jashtë, dhe më pas shpëlajeni me ujë të ngrohtë. Pasi ta keni tharë, është rradha e solucioneve të pastrimit. Spërkatini pjesën e xhamit të derës së sobës me solucione pastrimi dhe fërkojnë në lëvizje rrethore për të hequr çdo papastërti të mbetur. Më pas, në raundin e dytë, përdorni një leckë të thatë për të tharë xhamin. Por si të pastroni sobën në brendësi? Për pastrimin e brendësi të sobës do ju duhen
PC të pastrimi prej mikrofibre, sapuni lëngshëm, uthull e bardhë, sodë buke, ujë, sfungjerë dhe telenësh. Në fidhin përzjeni ujën e nxehtë me sapun të lëngshëm dhe lajni sobën në brëndësi, duke alternatuar me stelit e enve dhe sfungjerit. Teli e enve është efikas për heqjen e yndyrës që ngjitet në sobë. Pas shpëlarjes, tresni pak sodë buke në ujë dhe pregatisni një pastë me të cilën duhet të lueni të gjithë zonën e pisët. Lejeni aty për disa minuta dhe më pas fërkojeni me telenësh. Pas shpëlarjes, çdo papastërti e mbetur mund të hiqet duke tretur uthull të bardhë në ujë dhe duke fërkuar me tel. Shpëlarja dhe tharja e pecetës së thatë jep hapin e fundit të pastrimit të pjesëve të brendshme të furrës. Ekspertët këshillojnë pastrimin e shpeshtë të sobës, veçanërisht pasi e keni përdorur në gatime dhe ajo të jetë e ngrohtë, por jo e nxehtë. Por si të hiqni lehtësisht yndyrën nga çelësat e sobës? Pastrimi i sipërfaqeve që kanë yndyrë mund të jetë një detyrim sa i vështirë dhe aq i bezdisshëm. Nëse ju keni përgatitur proshut ose vezë të skuqura në tigan me vaj, yndyrat sigurisht kanë spërkatur të gjithë sipërfaqen e sobës dhe për më tepër, çelësat e tyre. Ajo shumë fizhon dhe pikzat e vogla të cilat gjithnjë rrin aty duke krijuar vështirësi të pastrimit të tyre. Vështirësitë të përtequr yndyrën shtohen dhe veçanërisht nëse ato nuk pastrohen në mënyrë graduale, por keni pritur një gjendje për një kohë të papërshtatshme për ju. Ndaj ne po ndajmë me ju një mënyrë të thjeshtë se si të pastroni pa shkaktuar ndonjë rrëmuj në kuzhinën tuaj. Përbërës që duhen janë, disa pika alkohol, pambuk dhe një furçë dhëmbësh. Përdorimi, hidhni disa pika alkohol në copën e pambukut dhe mundohuni të fshini çelësat në një rënan. Prisni më pas disa minuta për të parë nëse yndyra do të jetë zhdukur plotësisht që aty. Nëse ka ende grimca të yndyrës, merrni një furçë dhëmbësh dhe lagjeni përsëri me alkohol, fërkojeni me furçë zonën e yndyrosur. Më pas, me një leckë të pastër të lagur me ujë, pastroni çdo mbetje. Rezultati është i dukshëm dhe i manitshëm që pas përdorimit të parë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë tu. Pastrimi i furrës është një punë që askujt nuk i pëlqen, por për fat të keq është shumë i nevojshëm. Në furrë mbeten shumë ngrimca yndyrore ushqimore, ushqime të djegura që ndonjëherë mund të jenë jo vetëm toksike, por edhe të prishin shijen e asaj që gatuani. Por cilat janë produkte natyrale për të pastruar furrën? Përgatisni vetëm një përzierje në shtëpi me sodë buke dhe ujë për të pastruar furrën brenda dhe jashtë. Ajo mund të jetë një përzierje e trash. Lyeni furrën me të dhe lejeni përgjatë gjithë natës. Më pas fshjeni në mëngjes me një leckë. Një alternativë tjetër është soda e bukës me uthull të holluar në ujë, që së bashku heqin yndyrën e furrës. Rezultatet më të mira fitohen kur furra është e ngrohtë. Nëse furra sapo është përdorur, ju mund ta higjenizoni duke vendosur në të një tigan të mbushur me ujë dhe lëngun e 3-4 limonëve. Lejeni ashtu për 30 minuta në 180 gradë Celsius dhe pastaj fshijeni muret e furrës me një leckë. Një pjesë e furrës pastrohet me vështirësi në brendësi të derës prej qelqi. Merrni një përzierje shumë të ndendur me sodë buke dhe me ilaç enës dhe mbulojeni të gjithë sipërfaqen prej qelqi. E lini për 30 minuta dhe më pas e shpëlani. Pastroni me këtë ilaç të bërë vetë në shtëpi. Për të përgatitur vetë në shtëpi një ilaç të lëngshëm për pastrimin e furrës, keni nevojë për 230 gram sapun natyral, 2 gota me sodë buke dhe 1 litër ujë nxehtë. Lejeni të shkrijë ngadalë sapunin e lëngshëm, pastaj shtoni sodën e bukës dhe shtoni në fund ujin e nxehtë. Përzjejeni dhe lejeni gjatë natës të pushojë. Një ditë më pas shtoni 3 litra ujë dhe pastruesi juaj është gati. Ju mund ta përdorni atë në çdo lloj zone të kuzhinës, sidomos për pastrim. Përdorni lecka për pastrim dhe jo sfungjer. Gjithmonë përdorni një leckë dhe jo një sfungjer për të pastruar furrën. Për të fshirë vendat më të vështira, para së gjithash, zbutuni ato me ujë me sodë buke. Nëse është e nevojshme, përdorni edhe një spatullë, e cila duhet jetë shumë e butë, në mënyrë që të shmangë gërvishtjen e qelqit. Rrjetat dhe tabakat e brendshme e lajni më vete,
me sapunin e enve dhe me ujtë ngrohtë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që t'informohen dhe miqtë e tu.